Arifi? Edhe të kërkojnë ndjesë për shkak të debatit. Jo, shiko, unë tash jam këtu 58 minuta, prej 58 minutave e kom pasur një herë fjalën për aproximisht 1 minutë. Tani do kesh minuta mjaftueshëm, po. Po, edhe nuk po lap me qu deri në fund poentën, unë tash nuk e di dhe më unë nita për shtatë për sektit edhe një sjellje. Edhe unë të falenderoj shumë dhe t'jam mirënjohëse që qëndrove, ëh. Të lutem, a mund të më japësh një opinion për çështjen e BE-s dhe SBA-ve kundrejt Kosovës? Atë qëndrova, shikoni, unë jam opinionist. Mund të më ftoni, mund të ftoni si kryetari i Preshevës. Po. Tani, si kryetari i Preshevës, ju e ndjeni njësoj siç e ndjen kryeministri i Kosovës qasjen që BE-ja e ka ndryshe dhe SBA-ja ndryshe apo jo? E bona atë urën e mirë me lidhje me debatin e më mahet mua po entën prapë. Po, vazhdoje atë që do të thuash. Thuaje deri në fund atë që do të thuash dhe pastaj më thuaj edhe këtë. Po. Thank you. Faleminderit shumë. Situata është që vetë ka pas më herët që duhet të shikuar nga një kontekst më të gjerë. E ceka që Rusia ka interes të madhë dhe motivacion, edhe motiv pra të madhë për të ndezur një rrët të konflikteve të ndryshme për atë, ti theme për apërsisht kufirit të saj në drejtim të Balkanit dhe dhe në Evropë të lartë. Ja? Kjo është interesi i Rusia dhe edhe njëherë të i ka kapacitetet të duara, e ka motivacionin e duara, i ka mjetët financiare të duara, për të realizuar këtë patik problemi. Ja? Unë mendoj pikrish për këtë arsye që kjo është ka ndodhur gjë, nuk është një momentum, po është një pjesë, një zhvillimi që të u bërë me vite. Në njërën onë, Serbia, e cila e ka ushqyrë shëqlirën e saj, e cila e ka ushqyrë edhe strukturën e saj, edhe intelektualet e saj, edhe opozitën e saj, si pozitën, si opozitën në këtë pikë jënë të rashtuar me vite, me dekade, e ka ushqyre se Kosova nuk dorëzohet, e ka ushqyre se pavarësia e Kosovës nuk do të pranohet, e ka ushqyre se ata janë të drejtë, e ka ushqyre se janë të pa drejtë të trajtuar sërbët në veri të Kosovës, e ka ushqyre të shqyre edhe intelektualet edhe opozitën e saj, që ne nuk do të dërzohemi ndaj shqiptarëve militantë e bla bla, dhe në të njëjtë moment edhe ka luftuar fort viteve të fundit në arenën ndërkombëtare për akceptancë të këtij ushqimi që ja ka bërë me vite shoqëria e saj, duke u thirrur me atë që nuk mund ta ndryshojnë këtu mendon populli jonë, ju kishit një zgjedhje, po më votojnë pikrisht këto pikët e tjera tjera. Pra, kjo është njëra, në anën tjetër, e kemi edhe një zhvillim në anën e Republikës të Kosovës me vite me radhë, ku unë kam qenë kritik shumë vite, ku unë nuk përdu në tonë se e kam paralajmruar këtë që ka ndohet gjithë sakt, po kam paralajmruar për afërsisht që kam në shku një drejtim i cili eskalon edhe më tepër, një politikë, një strategji e dobët, asë nuk mujtë të quët. Po cilës i referohesh? Sepse nuk ka një strategji komptarë, nuk ka një strategji komptarë në Kosovë në lidhje me dialogun, nuk ka një strategji komptarë në lidhje me trajtimin e Serbisë si armik në pse kemi këqinë, por ka një strategji partijake që gjdo parti ku vjenë në fuqi në Kosovë e implementon strategjinë e ti personale dhe partijake. Dhe për këtë arsye, më kemi qenë na të pregaditur mirë nga ndaj një luftë asë një prike të Rusijës të të në zhvillon për me Serbijës. Ja. Dhe mos harroni, unë jam kryetari një komune e cila është për afërsisht 200 km largë nga një qendër shpionazhe të Rusijës. Me qindra kompani vitin e kaluar, jënë regjistruar në Serbi të cilët janë kompania që ofrojnë shërbime